pak fjalë e shumë dashuri. Je heroi dhe shembulli im më i mirë. Prezenca jote bekimi jon. Nuk mund ta shpërblejmë dot në mënyrën siç ti e meriton, por do të jemi gjithmonë falënderues. Kjo datë është e shënuar për të gjithë ne, sepse është dita kur ka lindur një heroi vërtet. Ti ke qenë e do të jesh gjithmonë krenaria jon. Qofsh burim energjie i pashtershëm, baba im i shtrenjtë. I paqit krahët e ngrohtë ashtu si i keni tani plot me çuna e çupa, nipër mbesa, stërnipër e stërmbesa. Gjyshi, faleminderit që je shembulli më i mirë për ne. Faleminderit Zotit që je mes nesh dhe që fëmijët e mi njohën shembullin tënd më të mirë. Atë të dhuruarit dashuri pa kufi dhe zemër butësi që ti ke. Një gjysh si ty është si drita e mëngjesit. Në noke, mos mendo se ty të harruam, se ti je si ëmbëlsira në fund. Të uroj edhe ty të kesh jetën e gjatë e plot shëndet. E mira që s'ka fund quhet gjyshër. E gjendi. A i shejtani bane, a si tregorja. Shkenca dhe E Sardinën. Prit këtyre të mëdha tani. Hajde, vini këto juve. E mëni gjysh aty, më e pritet e u kriva unë. Oli tani. Oli çuk. Ata me tjetër e. Shumë faleminderit, Rofshi. Që që gjithë anën që herë këtu. Dhe jo në të futuru të mamatën. Nga dhe majtë drukë. E mirë. Faleminderit. Rofshi. Si më nuk duket? Uratët e bërë. Iqë ato. Atë që e majtë. Po. Ja, Ma janë nga mbrapa. Higi këto, qipi këto. Ja, dakor dhe. Olë më sëraj o dhurje. Edhe nenja këtu. Edhe të qakuat. Do të të sinjeri. Që ta këthejme në njerës. Ade,